Mirëmëngjes edhe një herë, për krejt ata shikuesit që na janë bashkangjit në këto momente me emisionin Herët. Na jemi në Mitrovicë, po qëndrojmë sa herë në lidhjen e dytë direkte, pse jo, shqyrt që ka Mitrovica dhe shumë qytete tjera, festivale kaq të mira e që na me shumë qef edhe i promovojmë edhe para jush edhe për krejt shikues që keni interes. Kësa herë nga festivali letërsisë, po kalojmë tek një festival tjetër që është Green Festival, një festival tepër i mirë që është edicioni 13 me radhë, që ka tepër gjona të bukura edhe që fillon me 29 qershore vazhdon edhe deri në muajin korrek. Kështu që para meje kam edhe themelusin, organizator edhe atë personin kryesor që punon vazhdimisht për këtë festival që më sjell çaste sa më të mira. Para me është Lulzim Hoti që po i them mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi Lulzim. Mirëmëngjes për juve dhe gjithë ata në studio si dhe shikues televizionit tuaj. Fillimisht sa i person që qosh herët, para se më nisë edhe tek tema që e kemi për sot. S'kam çfarë se kemi fëmijë të vegjël, qohemi herët për fëmijët si dhe për punën që e kitë na pret, po jo dhe shumë, po megjithatë më që punojmë edhe pas orareve nganjëherë kemi nevojë për zhum, kështu që 8 deri në 8 e gjysëm është e periuda kur dal në qytet. Nice. Po ndalemi tek ajo që e cek edhe në hyrje të kësaj lidhe direkte. Trego pak është një edicion tjetër tashmë, por në sicilin edicion po besoj që ka diçka ndryshe. Çka na pret nga ky edicion? Çka do të ketë pjesëmarrësit e krejt këto me ndamë shikues tan? Po, festivali Green Fest është festival multidisciplinar, do të ka aktivitetet natyrave ndryshme. Gjatë ditës ka program edukativ, arktus, rekreacion në natyrë, ma dhjetë aktivitete sportive, ndërsa pas dite, ose në orë të vona, ka muzikë, që është një line-up shumë i mirë për këtë vit. E kemi 4 net me aktivitetet larmishme, mirë po e veçanta e këtij edicioni është që çdo vit ne kemi nga një temë, tema si vjetëshme është Imagino. Në kuadrë kësaj teme, po i thrasim qytetarë të imaginojnë për një vend të qëndrushëm, të paqësor, një të kohë dhe të gjelbër, duke përfshirë dhe lumej të pastër dhe për kujdesje dhe vedisim atë madhë në bi që është të mjëdisore. Kjo është thirja si vjetëshme, dhe po shpesojmë që me që të imaginojnë nuk kërkohet do një taks ose pages shtes, atëherë pëse mos të imaginojnë pozitivisht dhe pëse mos të punojmë një të kohë, se nuk mjaftan vetëm të imaginojnë, po dhe të veprojmë në këtë drejtim. Pse i keni përgjith pikrish këto data në shta? Filar me 29 qërshorë, nësë si jam gabim edhe vazhdojnë dhe në më datën 2 korek, apo? Edhe qka do të më përmbajnë në këtë të ditë? Datat janë përgjith përshka këse kemi besu që është koha kur edhe me që e përmenë edhe baklava, pak me heret bajrami, pas bajramit gjithë ka nevoj pak edhe më arkëtu e me shkri, në shta në mbëllësirat. Kështu që ka qëllu data që besej vinë dhe diaspora, kështu që është një data të përshtatshme besoj për neve, me që pas kësaj ne si organizatë vazhdojmë aktivitetet kulturore në qytet në hapësirat tona. Ndërsa se përket line-upit ose pjesës muzikore, është e rëndësishme të cekim që kemi bërë një përzgjedhje të artistëve të rinj, bendeve të reja, si dhe bendeve të njohura që vinë qoftë nga Mitrovica apo nga skena kombëtare në këtë rast shqiptare. Po përmendni shumë shpejt edhe shkurt është fjala për natën e parë do të kemi performus nga Mitrovica, që është për shembull MC Kresha me Lerik Elsan, pastaj është Luni, DJ Banz dhe DJ Dritoni, poshtë dhe të Mitrovicës, që do ta mbajnë një natë, kështu do ta ngjallin Mitrovicën natën e parë, pastaj natën e dytë jemi fokusuar po ashtu në një band Ataraxia që janë disa vajza nga Rock School, për të vazhduar më tutje me Vedat Ademin, me Drena Bazin dhe Zigzag Orkestrën, kështu që për një shtresë garamani tjetër. Ndërsa natën e tretë jemi fokusuar po ashtu në rock, është një band Shrimps nga Mitrovica, me tutje vjen Jericho, është një band i njohur, për t'i lënë hapësirën pastaj Eugen Bushpepaj nga Shqipëria dhe kështu besoj do ta mbyllim natën muzikore, ndërsa pas kësaj ne do të vazhdojmë edhe me aktivitete tjera që janë edhe poezia grupi Za që vjen lexon poezi mbi çështje mjedisore. Pastaj kemi aktivitete ta pastrojmë ujvarin e Trepçës, do të botojmë dhe promovojmë dy formatet librash, njëri nga ta trajton gjeturat nga çështjet mjedisore në Mitrovicë, që është bërë në bashkëpunim me IBCN në Mitrovicë, po ashtu një libër tjetër do të promovohet që ka të bëjë me plastikën dhe përdorimin e plastikës, si dhe do të ketë ekspozita, hapja e festivalit do të jetë me Arjan Mavriçin në ekspozitën Wild Kosova, si dhe një shfaqje dokumentarit. Do të ketë shfaqje filmave dokumentar për fëmijë edhe për të rritur mbi temat mjedisore. Do të ketë lojra për fëmijë, aktivitete të ndryshme argëtuese, do të ketë hiking, bike day, si dhe aktivitete tjera të natyrës që lidhet me ekspozitën për zonat e trashëgimisë kulturore dhe rolin e saj
në mjedis, duke përfshirë në këtë rast bashkëpunimin me Fakultetin e Universitetit të Prishtinës, me Fakultetin e Arkitekturës, kështu që është një program i pasur ditën dhe natën, gjithë ditën do të ketë aktivitet edukative, rrëtuese, pastaj natën fest. I pasur bëllet lullzimi, oho, qka nuk pas, ka kështu që nuk ban me mungu në këtë festival, po më bëtë shumë qefi që pas ka një laramani të për të madhe të artistëve, të aktiviteteve, promovimeve e gjithë qka tjetër. Qka më ndërësën mas shumë të me ditë që në shumë festivalet të tila, të sukseshme, sa gjeni për krajën është ta, si nga komuna, si nga shteti, po dhe nga këtar të tjerë bashkëpunëtor, sepse e dim që ka dhe atë kostën e vetë një festivalit tjitë besoj. Po, festivalit tila, duke llogaritë gjithë to aktivitete që kemi dhe kostën që vëdetiju përmbajnë, është e vërtet që kërkojnë në bështetje. Ne dherë me tash, me që kemi bërë 13 vite, kemi ndërtuar një partneritet mirë edhe me institucionet lokale dhe qëndrore, si edhe me donatorët të huaj i pojzanë që janë Kosovë, ambasada apo dhe bizneset të ndryshme. Kështu që nuk qëndrojmë pa mbështetje, po me gjithat ne kemi gjithë sfidën që konfirmimi mbështetjeve na vjen ka mesi vitit, gjithë që për neve është pasaj fështirë që njëtën kohë do të planifikuar aktivitetet, njëtën kohë do të dim a kemi mbështetje, a s'kemi, po me gjithat jemi mësu, edhe nuk është që ja vlem për me bëndu një ankesë, kështu që vetëm dëshiroj gjithë ata që dojnë të dinë më shumë për festivalin, mund të na vizitojnë në mitrovica.greenfest.com, apo dhe në media sociale, dhe njëtën kohë i shonjë edhe vetë sponsorët, donatorët që na kanë bashkan gjitë. Njërë t'i ftojtë dhe gjithë ata, përshirë dhe media që vazhdimisht jem kranesh dhe në ndimojnë, që në këtë frim të ndërtojnë një lëj sinergjie bashkarisht ku të trajtojnë këto probleme nga se u pa dhe në rastin e ditë me parë, ose rastin e një vërshimit me peja, njëtën kohë kemi pasë dhe në janar në Mitrovicë, Vushtrinë dhe Skënderaj, vërshimit në gjajshme. Me një fjalë, ndryshimet klimatike nuk na pyesin shumë kush jemi, çfarë jemi, ato e bëjnë vetën dhe mund shkaktojnë dëme të mëdha. Andaj thira jonë është që sa më shpejt të fillojmë të marrim masa për ngritjen e vedijes edhe për preventivën që raste të tilla të mos ndodhin edhe nëse ndodhin vërshimet jemi më të përgatitur. Nga se ne kemi vetëm lumejt, s'kemi deti, andaj ta lumejt t'i mbajmë pastër, t'i menaxhojmë si duhet edhe t'i trajtojmë si duhet. Pata dhe ke ka një pytje për lumen, për ja kalon qytetarëve, kështu që unë për të falenderoj për zemërsisht, që gjithë e ko, me u ba pjesë e emisionit të tjerët edhe me e shpalos detaje për këtë festival, duke uru shumë suksese edhe ju prifte mbara. Falenderit gjithve, po ashtu dhe kekes. Edhe erëzës, edhe erëzën e kemi. Si pasën.